Videoteca Universală. Videoteca Universală. Videoteca më e vjetër në Shkodër. Gjithmonë pranjush me filmat më të fundit, lojrat më të reja dhe me çmime fantastike për të gjitha llojet e aksesorëve. Te kjo videotek do të gjeni gjithashtu një shumë llojshmëri shërbimesh për kompjutera dhe të gjitha nevojat tuaja për audio dhe video, si konvertime të ndryshme nga kaseta në DVD dhe Blu-ray, kopime dhe printime CD-DVD dhe Blu-ray, modifikime për PlayStation, Xbox, Nintendo, formatime, instalime RAM, kartë grafike dhe programe të ndryshme, printime profesionale me cilësi fotografike për të gjitha formatet e letrës, A4, A3. Në rastin e festave të funditit nga data 20 deri në 5 janar, Videoteka Universal do të ketë oferta fantastike. Te Videoteka Universal do të gjeni USB 4 GB vetëm për 790 lekë, kartë memorie 4 GB vetëm për 890 lekë, hard disk të jashtëm 500 GB vetëm për 9500 lekë, 3 filma vetëm 3900 lekë.